Janë mbi 8.000 ish minatorë që pritet të përfitojnë nga miratimi statusit të minatorit që qeveria pas dakordësisë arritur me sindikatën e minatorëve pritet ta miratojë në fund të muajit shkurt. Kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikollaj u shpreh se burrat që kanë punuar në minier do dalin në pension në moshën 55 vjeç dhe duhet të kenë 30 vite siguracione, ndërsa gra do dalin në moshën 50 vjeç dhe do duhet të kenë 25 vite siguracione të paguara. Ngërçi vetëm me spalve ka të bëjë me përllogaritjen e koeficientit të rritjes së pensionit. Teksa KSSH kërkon që pensioni minimal të jetë 28.000 lek, teksa i maksimal mund të shkoj deri në 35.000 lek. Ne po kërkojmë që të afrojmë edhe variant tjetër sot, nëse do të pranohet, që do të caktojmë një pension dyshemë për të gjithë taminatorë apo naftarë metalurg 280.000 lek vjetra. Dhe mbi këtë masanit të variohet me koeficientit, variohet me vitet e punës në profesion. Që do thotë, ai që ka vetëm 10 vjet e 6 muaj minier marrë 280 formës prejme, dhe ai që ka masani derë më 30 vjetë punë, marrin me 1% që shkojë derë më 350.000 lek pensioni ose 320, që është një pension i pranushëm për kushtet që ka Shqipëria, së absolutisht i pranushëm. Nikola shtoi se me miratimin e statusit të minatorit, kjo kategori përfiton vizita mjekësore falas. Nëse janë të pastre, do të kenë përparësi për të strehuar nga ana e pushtetit vendor. Nëse humbin jetën, fëmijët e tyre do ta përfitojnë pensionin deri në moshën 18 vjeç. Kreu i Konfederatave të Sindikatave të Shqipërisë shtoi se po punohet edhe për miratimin e statusit për 7.000 naftëtar dhe metalurg.